Vetëm 7% e shqiptarëve shfaqin interes ndaj zbulimeve të reja shkencore dhe teknologjike. Është ky rezultati pas anketës së zhvilluar nga Drejtoria Përgjithshme e Komisionit Evropian për kërkim dhe inovacion në 27 vendet e Unionit dhe shtetet kandidate për antarësim. Sipas rezultatit të publikuar nga Komisioni Evropian, shqiptarët renditen të fundit ndër popujt që shfaqin interes ndaj zhvillimeve teknologjike e shkencore. Por cilat janë shkaqet e këtij treguesi pesimist? Shqiptarët nuk është se i kanë çuar pruna drejt teknologjisë, por i kanë çuar mediat sociale, i kanë çuar, domethënë i kanë çuar social media, domethënë nuk është si në gjithë pjesët e tjera të botës që i kanë çuar puna, i kanë çuar mënyra për të rregulluar proceset, për të automatizuar proceset e tjera. Kështu që Që prandaj është kjo pra më mbetje. Nga ana tjetër edhe ata pak shqiptarë që zotrojnë aftësi digitale dhe teknologjike, po largohen nga vendi duke ndikuar kështu negativisht në tregun e punës. Sipas raportit të Bankës Europiane për rindërtim dhe zhvillim, të titulluar raporti i tranzicionit 2021-2022, i cili përqendrohet në tendencat e digitalizimit, në vend të rendimentin në punë është i ulët për shkak të mungesës së aftësive teknologjike, duke u përkthyer kësaj edhe nga pagesat e ulta. Sa më njohuri më të mirat kesh në teknologji dhe jo vetëm njohuri, por edhe aftësi për ta përdorur në avantazhin tënd, në fund ditës aq më produktiv jemi. Në Shqipëri, siç e përmendëm, kjo është në një fazë akoma në zhvillim, shumë të thjeshtë fare është që në kompani të ndryshme, akoma ka shumë nevojë që stafi që fillon rishtazi të trajnohet edhe në çështjet bazike apo elementare të përdorimit të teknologjisë. Sipas studimeve të ekonomisë dhe tregut të punës, teknologjia duhet të konsiderohet si prioritet, pasi nevojat e diktuara nga pandemia për këtë sektor janë shumë të mëdha.